Adelina, cili është aktori më tërheqës shqiptar me të cilin do doje të luaje skena erotike në fel? Ma në bani fakt krym skena erotike, da? Asne. Së është asne aqë tërheqës edhe së më ka shku kur mandja. E ndo një aktor ndërkomtar? Johnny Depp. Okej, Johnny Depp. A të kanë gacmuar dikosh nga kolegët gjatë provave të ndonjë shfaqeje, filmi apo seriali dhe si a ke këthyër te? Më më gacmu jo, veç jam person që marë komplimente, kështu që nuk e konsiderojnë gacmim, për ndryshe në gacmime kështu jo. Faleminderit.